kam në studio Alfred Pezën, antari kryesisë Partisë Socialiste. Faleminderit që jemi ne. Faleminderit. Fatkeqësisht në këtë rast është politizuar shumë çështja. Unë kisha Elsa Demon pak më herët, e cila gjithashtu i kërkoi politikës së rinë të largë politizimit dhe shumë nga antarët e aleancës kanë kërkuar të mos politizohet, por e vërteta është kjo që një pjesë e artistëve që janë pronë ndërtimit të teatrit të ri gjatë këtyre ditëve, unë kam pasur vështirësi të kem në studio, pasi janë ndoshta intimiduar apo janë le të themi në një siklet publik për të mbrojtur prishën e teatrit. Sepse fatkeqësisht se mendoni se ka ndodhur kjo? Sepse fatkeqësisht në Shqipëri klasa politike, elita politike në përgjithësi i grabit, i rëmben kauzat qytetare, kauzat kulturore, kauzat e komuniteteve të ndryshme, pjesë të grupeve të ndryshme të le të themi interesave të shoqërisë, që mund të jenë në këtë rast një pjesë e komunitetit të teatrit, një pjesë e komuniteteve të tjera, kemi parë me radhë gjatë këtyre viteve se si u grabitën kauzat e qytetarëve të Kuksit, kur ishte çështja e traut në rrugën e Kombit, siç ishte kjo e rastit të teatrit, apo edhe e shumë rasteve të tjera, sepse politikës opozitës nuk e intereson dhe aq shumë halli real që mund të kenë ajo pjesë e komunitetit të artistëve në këtë rast, se sa intereson protagonizmi dhe fakti që asnjë nga grupet e tjera shoqërore mos i marri stafetën e protagonizmit publik për kauzat e tyre të arsyeshme, siç ishte për shembull dhe rasti i studentëve në dhjetorin e 2018-s së kësaj radhe. A ishin ligjore veprimet e Bashkisë së Tiranës kur ishim në kohë pandemie dhe kur u ndërhy me policinë në orën 4:30 të mëngjesit? Kjo është një pytje që bëhet në përgjësi, përgjësisht me sa duket këtu është dhe shqetsimi qytetarë dhe atyre që debatojnë. Sigurisht që gjitha veprimet kanë qenë ligjore, konform të gjitha regullove dhe normave ligjore. Përsa i përket pastaj kohës nga pikpamja e orës dhe nga pikpamja e periudës së Covidit, ka qenë një veprim i bërë në një kohë të tillë që për shkak të sensibilitetit dhe të politizimit të tejskajshëm që po i bëhet çështjes nga partitë politike dhe grupime të tjera që duan të jenë aktiv, se duan të jenë aktiv dhe jo se kanë në dhimbje apo arsye për të qenë pjesë e këtij shqetësimi. Dhe sigurisht që është zgjedhur, është sqaruar tashmë disa herë, është zgjedhur ajo orë që të bënte sa më pak dëm mbi protestuesit dhe mbi ndjenjat apo mbi gjendjen fizike të atyre që mund të ndodheshin në atë çast rrotull godinës së teatrit kombëtar, por jo për një arsye tjetër, sepse mund të bëjnë çdo orë dhe mendoj që ka qenë zgjidhja më e mirë për të bërë më të mirën në kushtet dhe rrethanat e krijuara. Nëse ka pasur parasysh respektimin e ndjenjave të atyre që qëndronin për ta mbrojtur apo dhe të publikut, pse Partia Socialiste Mazhoranca nuk ndërmori një tjetër hap në drejtim të tolerancës, të dialogut, të zhvillonte një referendum për të çështjen, meqense kishte ndjeshmëri publike për 2 vite e gjysmë tashmë? Okej. Pikërisht për shkak të kësaj shembja ishte e vonuar, për sa i përket takimeve dhe trojezave janë bërë 12 të tilla. Dhe në të 12-ta takimet dhe trojezat e zhvilluara nga profesorësit e Mazhorancës, qoftë në pushtetin qendror, qoftë në pushtetin lokal, kanë qenë pjesë e saj të gjithë artistët e vërtet që janë pjesë e komunitetit real, të shqetësimit real dhe konkret në lidhje me sensibilitetin e çështjes së godinës. Dhe është parë që është ezauruar e gjitha çfarë mund të ezauroj brenda këtyre 12 trojezave, se është dhe një numër kështu pak biblik. Dhe dishepujt. Po. Dhe në këtë sens nuk ka pasur më për të ezauruar në këtë pikë. Për sa i përket referendumit, nuk ka një kërkesë konkrete për referendum. Po ta bënte Mazhoranca, të ishte më dorë në shuar në këtë. A nuk i shkon më shumë Mazhorancës në përfundim të një mandati të dytë të ishte më shumë tolerante se arrogante, siç po e akuzojnë tashmë? Toleranca është në maksimumin e kufive dhe të limiteve të saj. Pra që kojësë është një çështje që ka 20 e sa vjet që diskutohet dhe që qëndrimi i kësaj Mazhorancës dhe i Partisë Socialiste dihet që është ai që ka qenë dhe vazhdon të mbetet. Një njeri e ka diskutuar këto 20 vite. Dhe në këtë sens, mos i kërkoni Mazhorancës të bëjë edhe opozitën. Pra edhe të kërkoj mbi bazën e gjithë arsyeve dhe argumentave të saj që të prishej godina dhe nga ana tjetër
Mazhoranca të bëjë edhe opozitën që të kërkoj të bëjë edhe një referendum. Dekor, nuk ka pasur. Elëm, basë referendumit do ishte shumë. Jo, jo, nuk është shumë. Të bënte teatrin diku tjetër, ta ruante këtë teatr si muze. Bukur, nuk është shumë, por mos i kërko Mazhorancës të bëjë edhe opozitën dhe e dyta, nuk ka një kërkesë për referendum dhe e treta, referendumi ishte para një viti, që ishtin zgjedhjet lokale, ku opozita, që sot po thot që pse s'pati referendum, nuk hyri në këtë referendum, sepse nëse kjo opozit do hynte në këtë referendum që ishin zgjedhjet lokale, atëherë mund të fitonte Bashkinë e Tiranës dhe nuk do ta lejonte sot që kjo të shemë e dytë e treta, ka edhe një mundësi tjetër për referendum. Ka opozita, po jo, nuk po them ka opozita. Unë po them që Mazhoranca bëri detyrën e vet dhe mos prit që Mazhoranca të bëjë dhe opozitën, këtë po them. Jo, dakord, por Mazhoranca ka një tjetër pikpyetje që nuk po merr përgjigjet ndoshta të duhura edhe për shkak se Mazhoranca është vënë në kushtet e mbrojtjes tashmë. Jo, absolutisht. Pse nuk u ndërtua teatri diku tjetër? Po, edhe një herë, prajs kohë sa Mazhoranca është e ides, është e qëndrimit dhe e vendimit për ta shëmbur teatrin, dhe është ka qenë evonuar në këtë vendim dhe në këtë shëmbje, atëherë mos prit nga kjo Mazhorancë që ka këtë mendim dhe këtë qëndrim, të cilën e qoj, manifestoj, po. Dhe e realizoj ashtu siç dhe u pa, që të edhe të prishi godinën dhe pastaj të mos e përdori ambientin e territorit të godinës së vjetër të prishur për të ndërtuar projektin e ri. Aty u kishte projektin. Kështu që më duket nonsens si pyetje dhe si qendrim. U bën shumë pyetje sot që secila nga palët i quan nonsens, por nuk ka nuk e kam, nuk më shqetëson kjo. Secili ta gjykoj vet pastaj nga opinioni publik. Ai ishte e justifikuar dhuna e policisë në protestën. Nuk ka pasur dhunë. Ne do të jemi gazetar të vjetër dhe ne kemi përjetuar se çfarë do të thotë dhunë e strukturuar policore me qëllime të tilla, të përcaktuara. Nuk e di, ishte pamjet? I ke parë dhe gjatë të rritit. Ne kemi përjetuar së bashku 94-ën, dhunën e periudhës së referendumit të 94-ës, kemi përjetuar 28 majin e 96-ës, në sheshin Skënderbej, kemi përjetuar 97-ën, unë kam qenë pjesë e një redaksie që është djegur nga dhuna e shtetit, nga policia, nga shërbimi sekret. Jam një person që jam shoqëruar 10 herë kam si gazetar në krye dhe në funksion të detyrës së gazetarit, ku policia ka ushtruar dhunë, ku kam qëndruar edhe me muaj të tërë në regjim shtrati për shkak të kësaj dhune, dhe është tjetër gjë që një trup policore në një aksion të caktuar të kërkoj që të mbaj largë për të mos dëmtuar ata që mund mos ishin dakord me veprimin që u bë, që është krejt normale dhe ata janë në të drejtën e tyre të protestoj, dhe duhet të ndaj mirë këtë pjesë pra të dhunës për dhunë mbi bazën e një filozofie dhune pa logaritur pastajos, po marrë ishte një janarin e kështu me radhë, dhe është tjetër gjë veprime policore për të mbajtur largë persona që nuk ishin dakord me veprimin në një moment të tillë, ku emocionet janë të përzira dhe ku policia bëri detyrën e vet dhe ata ishin në të drejtën e vet për të protestuar. Pra nuk shikon shpërpjesim të veprimeve të policisë. Faleminderit Alfred Pezan që ishte në studion e Ilvanau në Euronews Albania.